Ne jemi të gjithë të përbërë nga shtresa të panumërta, linja të buta dhe të forta, forma, ngjyra dhe energji. Ky është përshkrimi i profesoreshës së artit Nora Halimi për ekspozitën e saj të titulluar Shtresat. Ndonë se me shumë ekspozita dhe paraqitje jashtë vendit, kjo ekspozit për Nora Halimin është e para në qytetin e saj në Tetov. Të shfaqura në Galerinë e Arteve në Tetov, pikturat e Norës ju dhanë të pranishëmve energjinë e bukur që artistja me shumë delikates arriti të uabartë nëpërmjet ngjyrave të përdorura, formave dhe linjave. Ekspozita Shtresat u shfaq edhe në Qendrën Kulturore të Maqedonisë në New York, ku për dallim nga ekspozita e shfaqur në Tetov, atje u ekspozuan edhe pikturat të bashkëshortit të Norës. Nora, ke mbledhur gjithë të njerëz sonte, nuk e din qofse Galeria Arteve ka qenë ndonjëherë kaq e mbushur. Si ndjehesh sonte? Është kënaqësi e jashtëzakonshme. Unë do kisha dashur edhe në fjalën e hapjes t'i falenderoj me emër dhe mbi emër të gjithëve që më kanë ndihmuar për ta realizuar ekspozitën, po dhe të gjithë që më kanë ndihmuar me prezencën e tyre sonte, por është e pamundur. Unë kurseva kohën e miqësisë, por gjithsesi do jem krahu i tyre kur ato të kenë nevojë për mua. E ke titulluar Shtresat, na fol pak më tepër për ta kuptuar ndoshta edhe për shikuesit që s'kanë mundur të jenë sonte prezente. Atëherë, e thash dhe në hapje që ngacmimi fillestar për ta titulluar këtë ekspozitë Shtresat vjen nga një poezi e Stanley Kunitz që mban të njëjtin titull, mirë po pastaj linja konceptuale që e përshkon ekspozitën dallon nga ajo e poezisë. Koncepti mbi të cilën është ndërtuar kjo ekspozitë bazohet në metaforën e shtresave, në shtresa që krijohen me kalimin e kohës, me kalimin e viteve, në ndryshimet që pson njeriu dhe natyra, në ndryshimin e vazhdueshëm që pson kjo sipërfaqja e dukshme e jona bashkë me brendin që mbështillet prej saj. Dhe gjithë ky koncept përcillet përmes një loje, ta themi, të thjesht elementesh figurative, siç është vija, forma, ngjyra, njolla e kështu me radhë. Ke përcjellur shumë pozitivitet me ngjyrat e përdorura, përse ke zgjedhur pikërisht këto ngjyra të buta? Atëherë, përshtypja e parë të gjithë vizitorëve që e kanë këtë ekspozitë në New York, por dhe tani që e shikoj, ato që spaku më kanë dhënë përshtypjet e para, u ka bërë përshtypje paleta e ngjyrave, koloriti, deri diku kontrastet e theksuara. Unë këto piktura i kam punuar gjatë gjithë vitit 2022, edhe varësisht nga periudha, ta themi stina, ashtu kanë dalë edhe si them kombinimet e ngjyrave edhe në pikturë. Nuk e ke punuar vetëm, ke bashkëpunuar me bashkëshortin tënd këtë herë, si ka qenë eksperienca? Jo, kjo ekspozitë që shihni sonte është ekspozitë e imja. Ajo që kam ekspozuar në New York ka qenë projekti përbashkët bashkë me të shoqen. Me që unë prej intervistës me Xhamazien i kam marrë informacionet. Na fol pak më tepër për materialin në të cilin janë punuar pikturat? Atëherë, kryesisht janë domethënë punime të punuara me ngjyra akril në letër, në formate më të vogla, mirë po ka edhe punime që janë të punuara në pëlhur. Gjithsesi ngjyra është akril, ndryshon vetëm formati i letrës edhe materiali. Pse të ka marrë kaq shumë kohë të vish në Tetov me një ekspozitë? Është hera e parë që ekspozon apo jo? Kam hezituar gjithmonë të shfaqem për para publikut të qytetit tim. Gjithmonë kam menduar se jo të punoj edhe diçka, jo, unë ka pas edhe ekspozita tjera të cilat janë shfaqur në përvende tjera që si kam ekspozuar fare, po që ja ka një fillim gjithmonë si që është ekspozita sonte. Kjo është e para, qëfar kemi tjetërën, sepse kam përshtypjen mësohet njëri unë bërderi sa e bën hapin e parë. Në plan, në fakt, e kam një ekspozit shumë për zemër, do jetë ekspozit me ilustrime, përshkak se unë në universitet ligjëroj lëndë që kanë bëjnë me dizajnin grafik. Ekspozita është e tituluar Lara Rëfime Dashurie, përshkak se vajza ime e vogël quhet Lara, edhe besoj që do dhe një ekspozit atraktive. Konceptin e kam të qartë, tani një pjesë bukur e mire punës është mbaruar, besoj diku nga pranvera do vi me një ekspozit një gjinie tjetër. Kemi bërë shumë ekspozita, më në fund arritëm të shohim edhe të Norës. Si e vlerëson ekspozitën e saj, duke pasur parasysh që jeni edhe kolege dhe kam përshtypjen e një punën e saj që nga afër? Nora sonte arriti jo vetëm me pikturat e saj ta gjallëron këtë ambient, por edhe numri i madh i vizitorëve të cilët kanë pasur një kurreshtje që ta shohin punën e Norës, për arsye se kjo është ekspozita e saj e parë që prezantohet në Tetov. Dhe padyshim mendoj se të gjithë kanë mbetur të kënaqur me punën e saj, me hipotezat, me veprat e saj dhe me temën që e ka zgjedhur.
Mendon që interesi i njerëzve sonte tregon ndoshta atë kureshtjen e shumë që njerëzit kanë pasur për punën e Norës? Patyshim që po, por edhe pritshmëritë e njerëzve kanë qenë mjaft larta dhe Nora kësaj rade nuk i ka zhgënjur, ka arritur që këtë ambient ta gjalloron me një pasuri koloristike ku veprat e saj veçojnë nga ngjyrat, të cilat shfaqen me nuanca të panumërta, të paraqitura në mënyrë ekspresive, duke arritur që të krijon një lloj përmbajtje abstrakte. Dhe këtu shohim se Nora arrin të tregon se është një dizajnere, për arsye se figura gjeometrike janë shumë prezent në dizajn, ku me format gjeometrike arrin të tërhekin vëmendjen e diçka, të vendosin theksin bi diçka, apo shikimi të fokusohet në diçka. Kështu që në këto vepra të Norës arrin të shohim formën e rrethit, që është një formë arketipike, forma e qiellit, tokës, diellit, hënës, që janë domethënë forma që na shfaqin një ngrohtësi, një lloj bashkësie, një lloj lidhje, një lloj qarkullimi, dhe gjithashtu shohim edhe vija të valzuara që japin një harmoni, një lumturi dhe një vi tipike femrore, që gjithashtu edhe kjo ekspozit ka atë përmbajtjen e saj. Gjërat që ka përdorur Nora mund të them unë, ndoshta nga perspektiva ime që janë shumë të buta, tregojnë një farë lloj pozitiviteti. Çfarë perceptoni ju ose si perceptoni ju ngjyrat që janë përdorur? Faktikisht këtu Nora e ka treguar veten e saj me këto ngjyra që ka përdorur, edhe vetë ajo si natyrë është mjaft e butë, mjaft e shoqëruar dhe gjithmonë është e gatshme që të jap ndihmën e saj. Profesor, si e vlerësoni punën e Norës sonte? Ka mbledh gjithë këtë publik. Ta vlerësoj punën e Norës, faktikisht do të kthem pak mbrapa, Nora ka qenë studente imja, pastaj edhe asistente, tani është profesoresh, dhe puna saj ka qenë gjithmonë në kontinuitet, po jo e zbuluar. Ka mbetë çdo herë në një hije që më tepër ka pas ekspozita jashtë vendit, se sa në vend. Dhe kjo, tani si kurorëzimi gjithasaj punën që e ka pas, arrinë në Tetovta Shpalas një ekspozit fantastike, që mua më pëlqen shumë, ku nuk ka shumë formatet mdhaja, po me formatet vogla ka bo një aranjim fantastik, ku dominon ngjyra. Ngjyra është fantastike dhe natyrisht edhe format vija që i ka në kompozicionet e veta, ka kriju një form të pikturimit vetë, ku njifet me stilin e saj, natyrisht dalojnë në disa etapa të kohës të punës së saj, mund të vrehen ato, mirë për në të gjithat është e sukseshme, edhe unë Norës i uroj sukses shumë, mësë nguron të punon edhe të ketë ekspozita edhe më tepër, se në ka përfasu shumë këndshme. Ajo e ka ekspozuar këtë ekspozit edhe në New York dhe më në fund për herë të parë po vinë në Tetov. Përse mendon që ka ardhur ky ngurimi i saj për të prezantuar në vendin e vetë? Nora gjithmonë nga natyra është e tillë, kërkon më shumë, kërkon gjithmonë të mbrin pikat e nalta, edhe natyrisht i arrin ato. Ajo është shumë punëtore, është një intelektuale që mund të veçohet në Tetov, ka një hori të madhe mbi studimin e artit, po edhe vetë artin edhe veprat e, me veprat e saj e tregonat. Prandaj mendoj se gjithmonë ka kërkuar të mbrin qershin mbi tort, jo ndër. Edhe tani prezentohet si e ngritur, si me një background më të mirë. Edhe kjo është befasia. Është frizura si të përshëndes Norën, të përshëndes ditë të publik të mrekullueshëm. Këta vizitorë që vizitojnë sonte një ekspozit të jashtëzakonshme të Norës, edhe pse është e para, por është, unë mendoj që ka një vlerë artistike të lartë. Si bashkëpunëtori i saj, do t'i thoja Norës do vazhdojmë punën, me që ka shumë dhunti, ka shumë invencion dhe potencë krijuese. Naturisht,
kjo një farë mënyre na jep mundësinë që edhe ne të krenohemi si fakultet i arteve, që kemi kuadër të tillë dhe që presim që gjeneratet e ardhshme të marrin nga Nora, të marrin nga profesorët cilët jashtëzakonisht janë të interesuar për punë dhe kanë kreativitetin e tyre. Nora zakonisht ka ekspozuar jashtë vendit. Çfarë mendoni që i ka marrë kaq shumë kohë, përse mendoni që i ka marrë kaq shumë kohë të prezantohet në vendin e saj? Nora, mendoj që gjithë puna e asaj që është bërë jashtë vendit, unë mendoj se s'pari duhet të u kthyer nisur nga vendi. Mirë po, mbi atë, kjo është një reflektim jashtëzakonshëm i saj. Është një punë e mrekullueshme. Si u duken ngjyrat, shumë ngjyra të buta, njerëzit më kanë thënë që e perceptojnë ose shfaqin shumë pozitivitet, si e vlerësoni ju këtë? Ngjyrat e buta natyrisht shprehin pasurimin shpirtëror të saj, vlerat apo dinamizmin që ajo ka paraqitur në pikturën e saj, natyrisht që më jep për të përvlerësuar se aktori, artisti gjithmonë prezanton veten dhe prezanton shpirtin e saj dhe flet kjo që Nora ka një shpirt të bukur. Tash që janë mbledhur njerëz të thonte, janë mbledhur pikërisht për Norën, e cila shndërohet dal nga dal në një autoritet të kulturës përkatësisht të artit figurativ këtu në Maqedoni, aq më tepër këtë e dëshmoj edhe me ekspozitën e saj personale. Ajo ka pasur një ekspozitë edhe më herët me tipografin, po në art figurativ më e strukturuar, vjen me këtë ekspozit, bje në sy me njerë estetika e saj, e cila përvijohet në gjithë punimet që i ka ekspozuar sonte, dhe me këtë dëshmon se është një konceptualiste dhe një estete e cila nuk i lejon rastit që të intervenoj në pikturët e saj përmes improvizimit. Përkatësisht nuk janë improvizim, është një koncept i mbashtruar dhe i mirë menduar nga ana e saj, dhe e gjithë kjo sigur e hap një shtek për Norën si artiste figurative dhe duhet si adhurues të artit figurativ të presim edhe ekspozitat të tjera. Besoj se Nora mund të shndrohet në konceptet të reja, sepse ka një taban kulturor të ngritur me vite dhe nuk do të befasoheshim edhe në ekspozitat të radhës. Për fatë të mirë, unë do e përgëzoja Norën nga që ka dalë për te dizajnit grafik me këtë ekspozit shumë sukseshme, shumë interesante. Nora gjatë vite, dhe më thonë, është studioze e artit, dhe më thonë përveç asaj që vetë ka punuar, po ka një njohuri pak më të gjërë fotografi se që ka ndodhë në botën e artit, duke pas edhe përvojën me kritikën e artit, ka një botë tjetër të veten poetike, në punimet e saja shien qasja pak më ndryshe me shtresat, jo vetëm në formë, apo në ngjyrë, apo në vi, po edhe shtresat si fenomen i jetës sonë të përditshme, ku ne përballemi me disa momente të cilat jo çdo herë janë bardhëzi, po ka shtreza, qofshin mendime, qofshin përjetime, qofshin emocione, ku shpesh herë janë të buta, shpesh herë janë të forta, janë të drejt për drejta, shpesh herë mund të kemi edhe mesaje të nëndeshme apo subliminale, nga që vetë arti e ka atë mundësi të jep një krijimtari e cila do të përçonte mesaje të gjithë, po edhe emocione, jo vetëm, dhe Nora besoj që këtë e ka arrit me sukses, duke përjetu këtu me këta gjithë këta punime, mund të shifni edhe katërstinët, mund të shifni edhe verë, edhe pranverë, edhe mesdhe, edhe vjeshtë, dhe vërte bëri përshtypje si ekspozit për punime shumë nga të cilat nuk do të dija cilën të zgjidhja ta kem për në dhomën time apo për në zyrën time. Ajo është të prezentuar shumë shpesh me ekspozita jashtë vendit dhe kjo realisht është e para në vendin e saj, përse mendon që i ka marrë kaq shumë kohë Norës të prezentohet në qytetin e saj?
Fix, Nora ka një natyrë kërkuese, hulumtuese. Ne kemi qenë bashkë edhe në një ekspozitë që kemi pasur në New York para 5-6 viteve. Po pikrisht ajo, si që thatë, Nora e ka gjetur elementin e vetë, si themi, ka hyrë në element që ta gjej atë frymën e vërtet, ku shtresat si ajo e ka tituluar këtë ekspozitë, e ka dhënë goditjen e radhës tamam në kohë të duhur dhe në hapësirë të duhur.